Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të përgatisim një recetë me mish. Për këtë recetë un kam përdorur rreth 2 kg mish viçi, të cilin ne e blejmë kështu të gatshëm pa kocka, por ju mund të përdorni çfarëdo mishi që dëshironi, qoftë edhe mish qingji apo çfarëdo që keni dëshirë. Në fillim mishin do e shpoj me një thik, në mënyrë që erëzat që do e marinojmë të depërtojnë edhe brënda mishit. Pas i kemi shpuar mirë mishin, do përgatisim një past me erëzat që dëshironi dhe vaj ulliri. Unë në përgjithësi mishin më pëlqenj të marinoj me shumë pak erëza, do njëherë vetëm me piper të kuq dhe piper të zi dhe krip. Por këtë herë, mishin e kemi marinuar si pas metodës që nëna e bashortit tim përdor kur gatuan mishin. Unë kam përdorur 2 lug vaj ulliri, piper të zi dhe të kuq, një lloj erëze që quhet 7 erëzat, e cila është një përzierje e 7 erëzave të ndryshme, krip dhe në fund kam përdorur edhe hudhër. Nëse këtë erëzën 7 erëzat mix nuk e keni, nuk ka problem, mund ta marinoni me erëzat që keni në shtëpi. Po mjafton që të kërkoni në supermarket në vendet ku jetoni dhe i gjeni kollaj fare. Pas e formojmë pastën me erza, do marinojmë mishin. Ja hedhim të gjithë masën mishit sipër dhe e marinojmë me duar në mënyrë që të futen erzat brënda mishit. Kur e marinoni, do sugjeroja që mishin të vendosni sipër një letre kuzhine, në mënyrë që të mos bëni pis tavolinën dhe në këtë mënyrë e keni dhe më kollaj që letrën e pjekjes ta transferoni direkt te tepsia ku do bëni pjekjen e mishit. Pas e marinoni mishin mirë ose e pishni direkt, ose nëse keni kohë e lini mishin që të ri ashtu i marinuar për disa orë. Madje më e mira do ishte që marinimin e mishit ta bëni që në darkë dhe ditën tjetër ta pishnit. Ndërkohë që bëjmë marinimin e mishit, ne hapim furrën në 250 gradë Celsius dhe e lëmë që të nxehet. Më pas mishin do e mbështjellim mirë me letër përpjekje dhe në fund e mbështjellim edhe me letër alumini. Mund ta mbështjellni edhe direkt me letër alumini, por metoda më e mirë dhe më e shëndetshme është që në fillim ta mbështjellni me letër përpjekje dhe më pas me letrën e aluminit. Sekreti një pjekje të mirë është tek mbështjellja sa më e mirë e mishit, në mënyrë që gjithë lëngu që mishi lëshon gjatë pjekjes të ngelet brenda letrës dhe mishit mos thahet. Prandaj mbështjellni në atë formë mishin, sikur po bëni një peshqesh apo dhuratë dikujt. Më pas mishin e vendosim në një tepsi furre, të cilës nëse doni hidhni pak ujë gjatë pjekjes dhe e lëmë mishin që të piqet në këtë mënyrë për rreth 2 orë. Furra ime e pjek për kaq orë. Nëse furra juaj e pjek për më gjatë ose për më shumë, atëherë lini aq minuta sa furra juaj e pjek mishin tamam. Unë këtë gatim e servir me oriz, por kjo është totalisht në dëshirën tuaj. Prandaj derisa mishi të piqet, ne do të përgatisim orizin. Unë po asil edhe recetën e përgatitjes orizit që unë bëj, edhe pse di që shumë prej jush dini s'ta përgatisni pilafin, por kjo pjesë është për ato vajzat të reja që duan ta mësojnë. Në rast se keni oriz nga i rrumbullakti, atëherë në fillim do ta skuqim orizin. Në tenxhere hedhim vaj ulliri, dhe aty do të shtojmë edhe një gotë gjysmë me oriz. Do shtojmë në tenxhere dhe veget me erza pule ose buljon dhe krip nëse ka nevojë. E trazojmë orizin që të skuqet dhe i natë pik që të shikoni që pjesa me madhe e kokrave fillojnë dhe zbardhen më shumë, pra fillojnë të ndryshojnë gjyrë. Në këtë pik është koha të hedhim ujin e nxehtë. Në rastin tim, me që unë kam hedhur një gotë gjysmë me oriz, unë kam përdorur 3 gota me ujë të nxehtë, pra duke ruajtur raportin një gotë oriz me 2 gota ujë.
Më pas e lëmë rizin që të zjej me kapak, derisa të pi të gjithë ujin. Kur tenxhere nuk ka më ujë, e ulim zjarrin në minimum fare dhe sipër rizit vendosim një peshqir ose pecet kuzhine dhe i vendosim kapakun sipër. E lëmë rizin në këtë mënyrë për rreth 15 ose 20 minuta. Në fund do shikoni që rizi është bërë në atë formë që kokrat ndahen nga njëra tjetra dhe kjo është edhe mënyra se si duhet të dalë rizi në fund. Tani është koha që të shohim edhe se si duket mishi nga brenda pasi e heqim nga furra. Lëngu i mishit ka ngelur brenda letrës dhe këtë lëngu në ruani që të servirni mishi në fund, apo të përgatisni salsa të ndryshme. Unë ua garantoj që në fund shija e mishit është fantastike dhe shumë e shishme. Provojeni dhe do të mjefni të drejtë. Unë ju falenderoj shumë që më keni ndjekur për gjatë gjithë këtij viti, që keni pëlqyer dhe komentuar videot e mia. Mos harroni të abononi në kanalin tim për të marrë sa më shumë receta, si dhe të shtypni në të zilen e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju uroj të gjithëve muaj të mbarë dhe agjërim të lehtë dhe të pranuar. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.